Nga fëmijëria e hershme që 5 vjeç jam marrë me vizatim ashtu si i merren gjithë fëmijët. Kurse me mozaikët besoj që duhet kem filluar dikun rreth moshës 10-12 vjet. Në krahasim me ata fëmijët e tjerë që nuk lëm dy gur bashk, unë bëja pak diferencën sepse në fakt unë i merja gurët dhe i bëja mozaik. Kjo më ka ngel që nga fëmijëria, ajo pjesa e qetësisë, durimit dhe sigurisht që kur është dhe pasioni aty kthehet në diçka tejet jetësore, është një dashuri e madhe mozaiku për mua. Unë jam Sajmir Strati, artisti shqiptar në fushën e mozaikëve, me një karrierë prej 40 vjetësh, brenda të cilës mbaj 11 rekorde botëror Guinness. Ajo pjesa hulumtuese ime, si duket pas ka qenë që herët, më bënin përshtypje shumë pjesa e mozaikëve të antikitetit, të Romës, të Pompejit, të Tunizisë, janë të mrekullueshëm, janë të pjesës vonë periudhës romake. Do të thotë, kur i shikoja, ishte pikërisht ai momenti që si mundem këta njerëz në thonjza primitiv të kenë arritur të bëni këto. Ajo të shtyn që ti të shkosh dhe t'i afrohesh asaj teknike. Më pas kur fillova punë në restaurimet e mozaikëve në Apoloni, i pash i preka dhe gjatë dimrit nuk kishim ekspedita, kështu që unë ato motive që kisha restauruar i riprodoja gjatë dimrit. Dhe mbaj mend afër viteve 90 kanë ardhur një grup francezësh që ishin arkeologë dhe ata kur e pan një nga këto riprodhimet u befasuan, u mahnitën dhe duhet të them që ajo ka qenë një lloj shtyse sepse unë akoma isha i ri atëherë, edhe ajo ishte një lloj shtyse e ardhur nga perëndimi që wow, ky djalë duhet merret vetëm me mozaik. Kjo ka qenë pjesa e para bërthamës për të bërë profesionist. Mua nuk më mungonin këto pjesa e letrave dhe lapsave kualitativ, sepse duhet themi që ka qenë edhe një mangësi. Qëndroja me orë, i ndihmoja për punët që mund të kishin, diku një marangoz, diku një, nuk e di, në të profesionet kështu, ata që rregullonin këpucët, që kishin këto mastikat, ngjitcat, edhe qëndroja i ndihmoja ata vetëm që të më jepnin një kuti të vogël me ngjitës. Ka qenë shumë e bukur, periudha të jashtëzakonshme. Më pas filloi të njiheshin gjërat, lëviznin pak më shumë informacionet. Vitin 2006 unë fillova rekordet. Shtys më ka bërë një intervistë ku moderatorja thot me një pasion shumë të madh. Është pikur një printer i cili arrin të riprodhojë Giocontën e Leonardo da Vinci deri në masën 92%, duke përfshirë këtu edhe plasaritjet dhe dëmtimet që mund të ketë vepra. Edhe ai lajmi ishte sikur tashti u përmbys arti, edhe në mendje thash e gëzhduan Da Vinci. Thotë e kryqëzuan, i vun gorzët tani e gëzhduan dhe Da Vincin dhe nënqeshe pak dhe thash, okay, do të bëj një gjë që të mos ketë printer dhe robotik që ta riprodhoj. Edhe do të bëj portretin e Leonardo da Vinci për t'i kthyer dinjitetin. Dhe po e shikoja që mund të bëja diçka gjigante të madhe. Dhe aty te pjesa e madhe, aty pastaj thash, po e provoj një herë ta aplikoj në rekordet Guinness. Në Londër shkon kërkesa ime, dikur më vonë thonë zoti Strati, kërkesa juaj është pranuar, por në librin ton të rekordeve Guinness nuk ekziston një kategori e tillë. Unë ngela thash ke botë është kaq e madhe me kaq miliard njerëz, nuk ka dalë dikush që të bëjë diçka me gozhd. Atëherë unë nuk kënaqa shumë sepse ishte edhe një motiv shumë i madh. Një kërkues se ka bërë, askund nuk ekziston një gjë e tillë. E filloi ta shpërndaj tani me gjithë miqt, me shokët, me të gjithë. Dhe ndryshe nga të gjithë ajo pjesa e pritshmërive të mia, pash një skepticizëm të jashtëzakonshëm. A është futur Shqipëria ndonjëherë në libër të rekordeve botëror Guinness? Jo.
nuk mundesh ta futësh ti, sepse nuk është fut ndonjëherë. Unë do ta bëj dhe do ta fus edhe Shqipërinë, por do të bëj një mozaik që s'është bërë ndonjëherë. Nuk është bërë ndonjëherë, nuk ka shans ta bësh. Jemi mësuar që ta bëj bota një herë, pastaj ta bëjmë. Unë nisa rekordin, ka qenë një punë e jashtëzakonshme. Piramida ka qenë atëherë, atje ishte 40 gradë brenda, mua më duhet punoja me çekiç, me gozhd. Mbaj mend vetëm ditët e para shkoja që të pushoja në shtëpi, pastaj mora një krevat që e vendosa atje dhe vazhdoja të punoja edhe natën, dhe për 25 ditë arrita që ta realizoj. Ja vlente që të bëhesh e krenar, e para sepse bëra një rekord në dedikim të Leonardo da Vinci, e dyta ishte një kategori e re në librin e rekordeve Guinness, e treta është se futa Shqipërinë brenda një libri kaq të famshëm, edhe e fundit që nuk e vëte numrat, ajo se s'duhet ta kujtoj ndonjëherë, në fundit theva edhe një atë vetë diskriminimin. Parët ishin gazetarët perëndimorë që a do të ketë se Mirstrati diçka tjetër më pas, gjë që të nxit të fut në atë sfidën, le të themi. Dhe kështu unë për çdo vit fillova të bëja nga një rekord, ishte një sfidë jashtëzakonisht e madhe. Unë vazhdoj akoma tani të eksperimentoj në studio. Më duhet që të bëj prezantime nëpër botë, por edhe ekspozita le të themi të thjeshta kështu. Por në fakt ndihem pak në vështirësi kur jam përtej Shqipërisë, si ekspozoj artin tim dhe kur më pyesin ju i keni aq shumë rekorde në Shqipëri dhe ku mund të vim t'i vizitojmë. Kjo është pyetja që nuk gjen dot përgjigje dhe unë. Edhe u them që në Shqipëri ka një traditë 3000 vjeçare për mozaikët, edhe duke pasur se ka aq shumë për të treguar Shqipëria për mozaikët dhe kulturën, me siguri mua do të mbjerë radha shumë vonë për të ekspozuar veprat e mia, është një përgjigje e pa kuptim në fakt. Megjithatë, le të jetë kështu, se unë nuk e di asnjëherë përgjigjen pse nuk jam ekspozuar veprat në fakt. Edhe pse kam 17 vjet që e kërkoj vetëm një vend për të ekspozuar. Asnjë gjë tjetër, nuk jam i ngatruar as me famën, as me monedën. Mua më kujton gjithmonë atë pjesën e Odises, e lidhi veten tek Direkët, edhe ju vuri dyll veshëve të lundërtarëve të tjerë. Edhe besoj që këtë kam bërë dhe unë me mozaikun jetën time, jam lidh pas Direkut mozaikëve, i dëgjoj sirenat, por ajo smundje industriale nuk më ka përpjerë.